Ne sot kemi ardhur të mbështesim, jemi të gjithë shqiptar, kemi gjak shqiptari, deri në fund do t'ja japi dorëheqjen, o ky popull do jetë non stop ditë natë në kam. Ndjej dhimbje të madhe, se kjo nuk do vetëm në Vlorë, kjo është dhe në Durrës, kjo është dhe në Kurdarit Matit, është dhe në Zallë Gjoqa, është dhe në Thirrë, është kudo. Në çdo vend që ka vlerë, në çdo lumë, në çdo prua, në çdo pllëm deti është shitur. Të dy kratë e politikës janë bashkë, të dy parashesin Shqipërinë. Filluan me fabrikat, filluan me armatimet, tani ka filluar me detin, me malet dhe me lumejt. Nuk mund flasësh për lumej dhe prej shqiptar më. Sot jeni në sheshin Skënderbej. Cila është arsyeja që ju shtyu për të dalë në protestë? Ne sot kemi ardhur të mbështesim, jemi të gjithë shqiptar, kemi gjak shqiptari, deri në fund do t'ja japi dorëheqjen, o ky popull do jetë non stop ditë natë në kam. Edhe nga Durrësi kemi ardhur, për këtë punë kemi ardhur, që duan t'i prishin pa asnjë lloj të drejtë. Ne jemi pronar, me vite, kanë qenë prindrit, gjyshrit tanë aty. Ky do t'i prishi për lulishte. Arsyeja është sepse këta oligarkët po na gabisin tokat, po na gabisin të ardhmen, po na gabisin gjitha. Jemi mbledhur këtu për t'i treguar këtyne hajdutëve që po na vjellin larg nga pronat tona, larg nga armja jonë, sepse këta po na masakrojnë. Atëherë nuk jemi sot në shesh, ne ka 7 vjet që jemi në shesh. 7 vjet që luftojmë, protestojmë në gjykata, në terren për mbrojtjen e parkut kombëtar Zallë Gjoqaj. Janë futur brenda parkut, pjesën qendrore të parkut, kanë marrë ujin dhe kanë devijuar nga lumi vet, nga rrjedha, 25 km lugjes pa pikën e ujit, duke ndërtuar hece italianët dhe kushdo tjetër. Çdo muaj nga i copë Shqipëri vidhet, nga i copë Shqipëri përvetësohet, nga i copë Shqipëri shitet. Atëherë, unë jam këtu në protest për Zvërnecën dhe jo vetëm. Jam për gjithë Shqipërinë, për Sarandën, për Durrësin, për Pogradecin nga qyteti që unë vi, sepse aty kemi problematik sa i përket zonave të mbrojtura, ku kemi linin, një vendbanim i hershëm tashmë 1000 vjetë në Europë. Pritet të bëjmë ndërtime në zonën e Tushemishit dhe gjithë zonën e Pogradecit, prandaj unë ndodhem këtu për të kundërshtuar prishjen e traditës, kulturës tonë. Jam bashkuar sepse kam kuptuar që edhe unë si shumë qytetar të tjerë përfshirë dhe Rjollin dhe Zvërnecin, Nartën, janë të papërfaqësuar nga shteti. Cila është arsyeja e revoltës tuaj më të madhe që sot jeni këtu? Tash revolta u bë dhe më e fortë, se çdo ditë duke vjedhur, domethënë nuk haroj që të rinte një pushim. Domethënë që të vjedhësh Shqipërinë, je detyruar të mbrosh çdo ditë që tu ti shtohen, vërtet po shtohen dhe prap ka për të shtuar, po deri këtu mjaft. Ta më e madhe këtu është që të ngrejmë gjithë, e të jellim poshtë. Ne jemi nga Rjollin, në fakt, kemi ardhur këtu për të mbështetur edhe Zvërnecin, praktikisht edhe për Rjollin, po bëjnë një masakër të papar, ndoshta keni parë edhe ju. Kemi ardhur këtu pra të mbështetur këta, edhe të mbështetur në veten tonë. Ndjej dhimbje të madhe, se kjo nuk do vetëm në Vlorë, kjo është dhe në Durrës, kjo është dhe në Kurdarit Matit, është dhe në Zallë Gjoqa, është dhe në Thirrë, është kudo. Në çdo vend që ka vlerë, në çdo lumë, në çdo prua, në çdo pllëm deti është shitur. Të dy kratë e politikës janë bashkë, të dy parashesin Shqipërinë. Filluan me fabrikat, filluan me armatimet, tani ka filluar me detin, me malet dhe me lumejt. Nuk mund flasësh për lumej dhe prej shqiptar më. Një vendimarrje pa transparencë, aq më tepër kur vjen në zona kaq shumë nevralgjike dhe të ndjeshme për ne, siç është Zvërneci dhe të gjithë zonat e tjera, sigurisht do të krijojë një lloj revolte tek shqiptarët. Nuk mendoj që është kjo çështje, por janë çështje një pas një dhe çdo çështje i shtohet çështjeve të tjera para ardhës dhe gjithmonë mendoj që do jetë numri në rritje. Një mesazh për gjithë ata që sot po na ndjekin? Një mesazh të fortë bëj për gjithë shqiptarët, të lënë lokalet rinia dhe të vinë këtu, se ne po mbrojmë vendin dhe gjakun ton. Kemi gjak shqiptare, edhe ne do vdesim këtu në Shqipëri. I bëj thirrje edhe refugjatëve, kudo që janë nëpër botë, të vinë të mbrojnë vendin e tyre. Mesazhi më i bukur duhet të vini gjithu, se kanë marrë vesh këtë lajmërim e do të jenë gjithë këtu. T'i lënë kafenet. Ata duhet të vinë këtu e t'i lënë kafenet, sepse po të mbledhim të gjithë bashkë, bëjmë diçka. Se Shqipëria është e gjithëve. Tu vjej turp që flinë dhe pinë kafe dhe lumë për kafene, e s'dalin të shesh për protestu. Unë i bëj thirrje gjithë shqiptarëve të vinë, të flasin, të reagojnë, sepse vetëm kështu mund t'i fitojmë të drejtat tona, të drejtat që janë mohuar
prej vitesh. Nuk duhet që të na prek personalisht një çështje që të duhet të ngrihemi pasi Shqipëria është e gjithë e jona, kështu që duhet ta ndjejmë detyrim dhe të drejtë të themi fjalën e lirë.